Çeşitli A erdhe jo? Po, erdha. Po e nuse. Ana. Shka thanë, qysh ishte bebja? Hm? Mirë, mirë, thanë veç që do të me pas pak ma shumë kujdes, mos mu lodh, me nejt pak ma shumë shtrit qështu. Më shërdhofshin. Shka pa, ma në kohën tonë se kena dit, as doktori shka, as që këto kontrola shka është. E kena ba, kena lind, i kena lanë që ati, doktor s'kena shku, në kontrol s'kena shku, kjo juvja tash, se cilën javë, te kontrola, te kontrola. Shka koftë kjo? Gruja, ka kaluja e koha jonë. Qetër vakt ashti. Mirë e ka baba i nonë. Ej, po mirë e ka baba, se ti të konvenon. E thua ti se këtë njën veç ti e shtatzone. Pa hajde që shkova në qatë iftar, gati se dita e shkurt, erdh vakti iftarit.